Në borku. Po. It's time. Jo, e ndi kështu sikur kam uri. Ki uri? Po jo, s'kam. A do në bukë të bukë, më kështu si në forë. Dëgjon sa them unë. Pe gji, po. Provo në shta, mund është me unë. Qika me vogël pink. Dumë do tani. To du të mbaj. Për që maj do. Do ai me të puthun ty si do ai, po ik o idiot më lër rehat. Kush më? Rogerti, pse ti e puthe kështu mua, jo po do të tregoj unë ty si e puth unë partnerin tim. Shko mor idiot. Tani ka ardhur koha që atij mos i jepet vëmendje për gjë që bën, se ka filluar të besojë që e bën ai dhe njerëzit e Sigurt. Sigurisht, ka sigurt. Qa ka ndodhur tha me Siftin mbrëmë tha. Pse tha sot tha në mëngjes tha është hera e parë tha që del tha këtu në terrasë tha rren tha me mirë. Pse injorant, unë dola jashtë me kërku ty ndërkohë, po, se zgjidha ma si vend shtëpi. Qa pi bojna bre? Mateo, kemi harruar të të falenderojmë se të qenurit kryetari i bashkisë. Shpresoj t'ju kem kënaqur dhe ta kem po. bërë detyrën ashtu siç duhet. Urojmë të ta kthejmë në kurorëzimin tënd të dashurisë. Bravo. Paç fat në jetë ty. Paç fat në dashuri. O këto është po Mateo. Po. Okay, let's go. Okay, let's go. Po e duhet me i bak të ri budallik, me... Po më punon truni. Truri nuk po më punon, Selim. Sot fillon dita. Si një nuse e vërtet. Hajde. Hajde çika e vogël. Nuk se të rregullua akoma krevatin. Çika e vogël pink. Më lëtë dhe qatë. Të më lëtë dhe qatë, hop. Unë du të mijat. Kam frikë të mbaj, s'du të marrë. Po, da. Ku, a e më shefe? Po. Bravo. Hey, kafen. Një qëto, a ki do, a ki diçka me marrë së në Hajde merre, po hënë të ti dhe të jashtë. Ha? A unë sa marrë? Më shumë nxehtë është jashtë Luit. Atëherë një sekond prit. All right. Thank you. Ti kurse ti isha rrugëve. Se intereson! se s'ka me ça merret tjetër, i intereson, se është më i paftyrë se këto të dy, i mungon ftyra më shumë se ftyra e të dyve të tjerëve, se është i paftyrë, o Shëndrit, o Shëndrit, Shëndrit, është më i paftyrë se këto të dy, me fol Juela dhe Rogerti për Mirin është kulmi, paftyrësia ka prek qiellin. Sot jemi, ça jemi sot? Ça jemi sot? Sot jemi Është më i paftyrë se këto të dy të tjerët. Easy as that. Ka përgjigje. Është më i paftyrë. Edhe ju të dy e keni me njëri tjetrin, nga që e keni të ndjenja të fshehura me njëri tjetrin, mendoj se të gjithë e kanë do ndjenjat, marrë vesh. Ro, a të shko dhe shpreha ndjenjat Juelës. Ose thuj Juelës që t'i shpreh ndjenjat, marrë vesh. Edhe ti duhet me ardhë këtu që të ty dhe ato me folë me emrin e këtij. Po ky është më i paftyrë se ju të dy. Edhe unë nuk e di pse mërziteni kur jeni bastard. Kur ju them që kjo është shtëpia Big Brother, nuk është as e jotja as e këtij paftyrit. Është shtëpia Big Brother, as e jotja as e këtij paftyrit, okay? Është shtëpia Big Brother, Selini shkon ku t'i dojë zemra Selinit. As ty, as të paftyrin numër 2 nuk e pyet. Në mënyrë absolute. Thuju Elës të t'i shprehë ndjenjat sa merret me ndjenjat e mia. Shko thuju Elës të t'i shprehë ndjenjat.